Sa vjetu bën për gradacë? Po shumë, nga 2003. 2003? Po si erdhe një ditë e zgjodhe për gradacën? Rastësia. Se ti, më dhënë, as Natasha është korçare. Jo, korçare, por Natasha ka qenë mësuese këtu, nja 2 vjetë, para se të vinte në universitet. Por, ndoshta, nuk them ka ndikuar, nuk e di, unë me pogradecin kam rënë në kontakt në 63-shin, kam bërë disa, kanë qenë kampet, në verën e 63-shit. Edhe sugestion, kishte një poetik, kishte eksotik, kishte romantik, edhe këngët se si në mënyrën se si vinë në mbrëmje në një kitarë, ose në një kënduar, ose mënyrën se si e servirin e kënaqësinë e tavolinës pogradecarët. Janë tradicional. Tradicional. Jo, në përgjithësi duhet menduar që janë njerëz të traditës me një botkuptim të pranueshëm, nuk kanë një ekshibicion, po ti je pogradecar, por ka mikpritje, ka qetësi, ka dëshirë për të dëgjuar. Edhe në rast se ndodh në një çmenduri, unë them, e po, të çmendur ka gjithandej, po pogradeci ka më pak se kudo. Sa kori në pogradec? Shumë. Kur fillon pranvera që piqet dhe iki kur vjeshta vjen vonë. Së të rjetë në Tiranë? Po, së më rjetë, po këtu ndihem më mirë. Ndihem mirë në gjithë qka, në relaxë, po edhe në privatësinë, po edhe në punët e mija, i bëj qetë këtu punët. Edhe Natasha sigurisht në shkrimtare, edhe po gradeci i jep edhe asaj këshu tensitet të madhë, se tu është krijus, se ledzus, se sa një apatikit. Ta je për Tirana do zdo në sezonin e verës, sa do që ti ikësh, do ikësh dy javë ose si që janë pushimet. Por edhe së rritë 3-4 muaj... Po njerës të vinë këtu, kush vjen nga koha e artit, prej vërtete? Me, gjithë miqtë. Unë nuk mendoj se kam betur në një nga miqtë e mi pa shkelur, pa bërë një vizit, pa pirë një godverë në shtëpi. Po të bëj listën e shumë e gjatë. Është e gjatë? Po është e gjatë. Blidhe një shpi, rinjë një shpi. Vinë, apo, apo këtu e ke tavolina që i sjellë, më thërë? Jo, ajo është tavolina që thonë ata tavolina e djovit e si shtanë. Tavolina me blanë, tavolina në profesorit. Po, ajo ati e kur vinë miqtë. Po jo, edhe në shtëpi, ne kemi kënaqësi të konsumojmë në i godverë. Kush gatuan po, të kjo? Nuk është që zgatuaj edhe unë, po unë marë në një rast të veçantë, për shumë kur duhet të bëj një peshk të mirë. Rëgjina, po kesh jeta jonë, është normale me miqtë, me shokët, do takohemi edhe kur takohemi. Është pa mundur, qërë do diskutojmë në tjetër? Përveç se problemet tona, halët tona, artët. Unë nuk ditë bëj në i gjë më të bukur, kam nga 65 deri tani që merë me artën, në thonë 55 vjetë. Apo Natasha që 16 vjeqe. Ne duham zduham, aty do të puqemi edhe dëshirat, edhe interesat, edhe diskutimet. Pastaj, diskutimet për artin nuk kanë një limit. Është si punë e dashurisë, që ti je i dashuruar, por nuk e di ku është fundi, ku është stacioni. Unë mendoj se krijusi i vërtet është ai që jo i shkel syrin vetes, por që e kafshon veten. Gëzuar për ata që e kafshojnë veten. Gëzuar. Gëzuar.